statuti ose një statuti të asociacionit të komunave me shumit sërbe. Krye Ministri Vendër Bikurit tha se nuk është në djeni, Lajçak tha se mund këtë një propozim që të prezentohet gjithë ditë sotme, si kini pa më fakt gjithë këtë situatë kriuar së fundmi. Në marveshën e fundit në ohër që ishte para një muji, është dakurdu në mesin e, e, e marveshës gjithë përfshishte edhe përfshirja e të gjitha implementimet të gjitha marveshëve që janë arritur ma herët. Kjo përfshin edhe marveshën e vitit 2013-2015, ku përfshit edhe asetacion i komunave më shumicë sërbe. Në marveshje e vitit 2013, në gjasht pikshat e parë kërë marveshja bazë që quëtë, uh, një aneks i asaj marveshje, uh, i cili ka para po hapat uh, implementus, është para po dhe themelimi një grupit menagjus, uh, ku përbëhej prej... Uh, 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 ose deputetve, ose uh, uh, zavend së ministrit dhe ministrit të pushtetit lokal, që vinin nga radhët e dhe profasus të komunave, që vinin nga radhët e komunitetit sërb. Dhe kjo, kjo pranim i këtyre marveshjeve të mahreshme ka që ideja të ku të ashti ekipi menagjus, i cili uh, është përbëhet prej deputetve dhe profasusve të, të komunave sërbe, uh, e ka dërzu një statut, një draft statut të këndërmjëtsu kë si bashkimit evropian dhe i cili si duke të jetë bazë për diskutim. Zotë i Zeciri, ashtë në regullë që këj ekip menagjues që e ka bërë këtë draft statut për asociacionin, të njëti në draft statut të adërzojë direkt në Bruxelles, pa e parë dhe pa ditë pa la Kosovare, se shka përmban i njëti? Jo, nuk është të drejt dhe gjithësësi se është bërë shkelje procedurale, mi po e, këto kanë qenë pjesë të marveshjeve të mahershme, njëndër elementet të marveshjeve të mahershme, e dim që gjdo draft statut du të kaloj në përmes gjukatës kushtetuse. Kështu që këto kanë qenë pjesë të e, negociatave para 10 viteve kur, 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 kur janë bërë gjithësësi, se është kelle procedurale e, për saj përket këti draft statuti. Miu po, kjo të regon e, e, pak e, edhe mungesën e qasjës proaktive të qeverijisë Kosovës, Uh, jo vetëm të kësaj qeverive, po të gjitha qeverive uh, prej vitit 2015, që të dilet me një propozim konkret për qështjën e asociacionit të komunave sërbe. Zonë Zëshirë, në përvojën tuaj, a, a keni pasur ndo një panel, pra ku kjo ekip menadgjuhëse ka diskutuar me palë të interesit, sa e përket uh, hartimit të një statutit të asociacionit të komunave me shumë i sërbe, sepse kjo dukë si, që doli si një shumë e, e, e shpejt, Pavrësisht e kishte një, një marveshje paraprakisht, por tek tani pra ne kuptuam që ky, kjo trup kishte operuar në vite dhe ne nuk është se kemi partë të ekspozuar qof me ndonjë një propozim apo dishka tjetër që ndërlidhët me asosjësionit. Jo, kjo kj, kj grupë menadgjus absolutisht nuk ka qeni kyqër në asnjë diskutim publik, asnjë ma pak asnjë diskutim me qeverinë e Kosovës, gjë që do duhet të ishte. Mi po, ne kjo vetëm se e dëmëtan pozicionin startus të negociatave, mi po, e, si që është bërë editur, drast statusit duhet të e, pajtojt prej të dy apolve,